إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا خير نبي أرسله أما بعد Allahun Azze ve Celle falenderojmë prej ti falje dhe ndim kërkojmë. Salavat dhe selamet i adrëgojmë Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem, familjes e ti të ndërshme, shokve ti fisnik dhe gjithë pasuesve të rrugës e ti deri në ditën e gjykimit. Falenderojmë dhe madhërim Allahun Azze ve Celle për mirësitë dhe begatitë e mëdhaja, në veçanti për mirësitë dhe begatitë e Islamit dhe imanit që bëjnë dobi në qastin dhe momentin ku s'ka dobi nga mali as nga evlade. Të ndëror, vlezër, jemi në ditët më të nxehta të këtij viti dhe e para që i shkon ndër mend besimtarit është e pyet veten se vallë feja, dini jon, a ka fol diçka rreth kësaj çështje apo jo? Po, gjithsesi se ka fol. Thot pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, innal hararata min fihi nari jahannam. Thot nxehtësia është nga fryma dhe i nxehti i xhehenemit. Nga avulli i xhehenemit, fryma e xhehenemit. Zoti na lut nga zjarmi i xhehenemit. Begati e madhe është që Allahu Azze ve Gjellë për këtë njerëzim ka kriju djelë dhe me anë të këti djelë Allahu Azze ve Gjellë e ndzej këtë tokën jep bereqet, na e dalon natën prej ditës, na e ndryqon ditën rrugën, edhe kynë zetë ka mirësi dhe begati të ndryshme, por se në vetën ngërthen edhe një mesazh që besimtari duhet t'ja kujton dhe përkujton her pas here, edhe zjarmin e vrasht e të nxehtë të xhehenemit, Zoti na ruaj nga xhehenemi. Andaj pejgamberi sallallahu alajhi wasallam një herë ishte duke ndejt me miqtë e tij, me sahabët e tij rreth një zjarmit, dhe zjarmi kur arriti kulminacionin e tij, tha pejgamberi sallallahu alajhi wasallam, tha zjarmi i kësaj dunjoje është një hise nga 70 hiset e zjarmit të xhehenemit. Zoti na ruaj nga zjarmi i xhehenemit. Amin ya rabbel alamin. Xhamati i ndershëm. Por besimtari është i tillë që e kupton se kjo është me përcaktimin e Allahut Azza wa Jall. Dhe këtu duhet pas parasysh një element jashtëzakonisht të rëndësishëm që ndoshta ndonjëherë bim prej asaj pa vetë dijen ton, apo bim prej asaj si pasoj e nxehtit që na ka plon, Zoti mos e boft me fol ndonjë llaf të keq për nxehtin. Me fol për ndonjë llaf të keq për kohën. Zguxon besimtari me shatën nxehtin. Besimtari mund të ruhet dhe mbrohet nga nxehti, mund të të ankohet ndonjëherë se ka ndonjë smundje dhe arsye të ndryshme, por asesi me e shan nxehtin, sepse thot pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, la tasubbu ad-dahr, mos e shani kohën. Mos e shani kohën dhe mos folni fjalë të këqija për kohën. Të keni kujdes. Fa inna ad-dahra huwa Allah. Nga se Allahu është krijuesi i kohës. Të keni kujdes. Dhe t'jeni të më vëmendshëm se çka flitni kur na kaplon ky nxeht. Edhe ky mesazh është boshti i hutbes tonë që t'jemi të vëmendshëm se çfarë flasim kur kemi nxeht. Thot pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, ittaqun nar walau bi shiqqi tamratin. Dhe ky nxeht do të më na kujtojë neve si të ruhemi nga zjarmi i xhenemit. E thot pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, largoni zjarmin e xhehenemit nga vetvetja juaj, duke dhonë sadaka, qoftë ajo edhe sa një gjysmë hurme. Dhe në fund, kur i pyetën gratë e Medinës dhe ju thanë, oj motra, pse ju bashkë në këtë nxehtë të madh po agjeroni?
Pse bash në këtë të nxehtë të madh, ju po insistoni në agjerim kur e patë dimrin, than gratë e Medinës, është një thënie shumë mahnitëse. Than o ju burra, kur malli është lirë në pazar, se cilë e blenë, ama kur e ka çmimin e nalt, e blenë veç pasanikt. Than ata, kur është pra fladë, mundet se cilë e magjeru, ama musliman të veçantë manifestojnë besimin e tyre të fort, kur edhe nxehtja është i madh. Vallahi, krenar ndihemi, kur shofim oborët e xhamive tona të stërmbushura, në këtë nxehtë të madh që kanë ardhur besimtarët me e falë namazin e xhumos edhe vinë për 5 kohë namaz. Kjo të regon se këto besimtarë e blenë madhen, e ruinë dinin edhe kur është mësë nxehtë, edhe kur është mësë rëndë, edhe kur është mësë shtrenjtë. Lumit jo, ju vlezër. Zotë ju a bekoft kohën, ju a bekoft madhen e vladin. Zotë ju a pranof gjumon, lutjet, dhe ju a bath kabul dhe makbul, gjdo adhërim. Walhamdunillahi Rabbin Alemin.